nuk ka thirrje më të mirë për turizëm nga vendi që ka fituar emrin nga mikpitja e vendasve. Si pas të dhënave, fshati Zlatiborit Gostilje ka marrë emrin kështu që kanë pasur pritur mirë mysafirët. Sot ky fshat ka rreth 400 banor kryesisht mirën me blegtori dhe pemtari në vitet e fundit edhe me turizmin e fshatit. Banorët e Gostiljes, përveç mikpritjes, janë të gëzueshëm dhe të hareshëm. Dëshira për të ruajtur traditat, më së shumti kujdesen për natyrën dhe mbrojtjen e ambientit natyror. Pylli i pishave dhe kullosat rreth fshatit, i cili gjendet në 25 kilometra nga qendra Zlatiborit, paraqesin ambientin evolitshëm të cilin me dëshirë vizitojnë shumë turist për të kaluar pushimet aktive, por edhe shumë gjyetar dhe peshkatar. I rrethuar me bjeshken e Qigotës dhe Brokovcit në nalcin bitetare prej 1000 metra, paraqesin ofertën e jashtëzakonshme turistike. Bukurit natyrore janë lumejt, katushnica dhe ujvara Gostilje. Ujin nga katushnica është aq i pastër që mund të pijet nga burimi deri në derdhja dhe është ideal për peshkim, sepse është plot me trofta. Shumë pishinat e katushnicës janë pishinat më të mira natyrore në këtë lum, derdhët lumi i vogël Vrello në të cilin është ujvara nga lartësia prej 20 metra. Me tutje, Vrello krijon disa pishina në të cilat sipas legjendës janë larë zanat e malit. Askush deri me tani nuk i ka parë, por vizitorët mbesin të mahnitur nga kjo bukuri, nga ujvara madhe dhe të vogla pas të cilave lumi Vrello derdhet në katushnicë. Në kompleksin turistik Gostilje është i rendërtuar mulliri i vjetër në të cilin mbluhen drithrat, kurse në afërsi është restorani ku përgatitet specialitetet të ndryshme shtëpiake, në mesin e të cilave është kryesor nga trofta i cili zihet në këtë lum. Vitin e kaluar, organizata turistike Zlatiborit ka rregulluar rrugicat rreth ujvarës, se si shumë turistë të kënaqen me pasurinë natyrore të kësaj pjese të Serbisë, për të cilën kujdeset shoqata turistike e Gostiljes. Ata kanë investuar mjetet e veta, kurse kanë ndihmuar arritur edhe nga Ministria Turizmi dhe Komuna Qajetina, kështu që janë rregulluar rrugicat e cilat qojnë deri te ujvara, se si turistët të kalojnë kohën e këndshme në natyrë dhe piknik. Me rregullimin e kompleksit është rritur edhe numri turistëve, për me pak se një vit turistët janë dyfishuar, mysafirët nuk janë vetëm nga vendi, por edhe nga Britania, Greqia, Gjermania dhe Holanda. Në plan është që këtë vit të zgjatet rrugica me të cilën është arritur deri te lumi Katushnica, ku gjithmonë ka më shumë peshkatar, do të rregullohet edhe prenotim. Në pjesën e këtij lumi gjenden edhe disa shpella, nga të cilat më e njoftura është Rakovička. Në të ardhmen, sfida ofertave të Gostiljes mund të jetë për dashamirët e udhëtimit dhe zbulimit të bukurive nën toksore.